Në memorjen e këtij parlamenti, në memorjen e qytetarëve shqiptar, në ndërgjegjen e tyre të thellë, njerëzore dhe qytetare, do të mbeten të paharruara për jetë të jetëve. Qëndrimi makabër i atyre që dorëtrokiten për shpirtrat e fëmijëve të vdekur. Prisja këtu, zoti Ruçi, të kërkojë të falur vendin, i kërkojë të falur nënës së viktimave, sepse shkelmut mbi shpirtra e katër fëmijëve të vdekur. Unë, sot, në emër të opozitës shqiptare, kërkoj falje. Që mbam një qeveri vasare, pushtet. Ti me gjithse i rave, lëshon lot korkodili dhe si qalë. Dhe unë për sëri kërkoj falje. Që mbam në pushtet një qeveri dhe i kryeministër, vrasar me qeverisjen e tia, dhe pa mëshirë për të qarëta. Zoti Ruçi, Zoti Ruçi, i lëruar kryeministrin hije, të kanë vu në detyrën më të vështirë. Çdo gjë mund të bësh ti mbi tokë, pa avokati të Shkodrës nuk mund të bësh ti. Më lejoni që të citoj. Faktë s'kam premtuar. Deklarata juaj e datës 6/9/2010. Dua të garantoj qytetarët e Shkodrës se thellimi i burrës, sistemimi i saj, do të jetë një nga projektet më të bukura dhe më manit se të vëndë. Do jetë të vëndë brënda ti mandatit, pa tjetër. Sigurisht që kjo thellim, po bëhet me emergjensë, ashtë të pozoshme që në kohën më të shpejt të shpallet tenderin tërkombëtar për thellimin e burrës dhe shëndrimin e saj në një lumë të lundrushme. Ku është tenderin tërkombëtar? Ku janë parat? Që u hollën e ajsa hollën, deklarata e Sali Berishës në datën 8/9/2010. Do të ndërtohet bypass i Shkodrës me qëllim në rehabilitimi dhe prevenimin e përmbytjes, për të mos dhe duke mos lejuar ndërtime në zona të rrezikuara. Studimi i argjenaturave të burrës dhe thellimi e sistemimi i lumit përmes një projekti që është më i miri implementuar ndonjëherë në Shqipëri, do të zgjidhë këtë problem një herë mirë. 13/1, ju, zoti kryeministër, keni dëshuar. Dhe ti duhet t'i japësh asaj. Edhe në qoftë se vërtet e ndjen përgjegjësinë institucionale, politike, morale, qytetare, ka vetëm një. Ti thuash parlamenti më fal, ti thuash populli më fal, dhe në qoftë se e ke seriozisht, vetëm një. Ti japësh. Vetëm dorë. S'kam premtuar dhe premtuar se do bëj çdo gjë, ta paralajmëruar pasoja. Të gjithë janë gënjeshtra për çdo ju. Gënjeshtra. Pra, po, kam premtuar se do ndërhyjnë argjinatura dhe të gjitha argjinaturat po ndërhyjnë. Kam premtuar se do ndërhyjnë në lëndëshat e punës dhe po bëhet projekti. Kam premtuar se do bëhet bypassi dhe po bëhet projekti, kam përfunduar projekti. Apo që ka, apo që lezohet ju, i ndërruar kryeministri në hije, nuk kulfiz asë në presje, asë në fjallë, dhe u japë fjallën qyvetarëve të Shkodrës se brënda këti mandati do të përë realitet. Të gjitha ato që thonë, se është hera parë që është përmbyllë Shkodra dhe hera dy që është përmbyllë Shkodra, kënje, po kënje në keqë. Shkodra është përmbyllë për herë. Dhe për këtë ka foto në arshivë. Përket shikoni tek Marubi, tek fototeka, përket ka shkrime, përket ka histori, Shkodra gjithmonë është përmbytur. Ajo që i bën çudi qytetarëve të Shkodrës, si ka mundësi ledhja qeverisë të bëhet në Shkodër? Ajo që i habit qytetarëve, si ka mundësi të gjithë në Shkodër, kur ka ndodhur kjo? Kur ka ndodhur kjo? E keti historinë tënde personale në Shkodër, nga më tragjike, mos harro. Se ti ishe ministri i sigurimit shtetit kur në Shkodrë u krye shumë të gjarë në urdhë ta masakra me male mbi një qytet kur i vura shapsa dhe tanket Shkodrës
për sa i përket çështjes së dytë, se unë s'pas kam të drejtë të flas për Shkodër se dikur pas kam qenë ministri i brendshëm, nuk e kam lënë. Të lutem, Allah. Dëgjoj. Është një retorikë e vjetër këtu, 20 vjeçare ka dalboj. Unë si qytetar i jam përgjigjur qytetarëve të Shkodrës edhe me zakon. I nëruar kryeministrin Hije, u the shqiptarëve sonte se paguat çmim për gërdecin. Paguat çmim për gërdecin. Se na mbështetët. Harrove ti se sa qindra e mijëra lekë shpërndarën për të mbledhë deklaratë organizuar protesta kundër qeverisë. Po e rikthej edhe njëherë asaj çështje që ka përthyer në një krizë politike, politike shqiptare dhe jetë dhe institucioneve të tjera. Se sa të ka votuar gërdeci ty, ki burrëri. Dhe hap vetëm për desh. Po ty të interesonte, që pasi umore jetën e pronën, pasi i shakatove, kërkoje që ta përligja për me votës. Dhe më shumë se ku ta vodhje në kërdes. Hap kërdes. Dhe të vërtetojnë këti, apo në të drejtë.